Komisariati nr. 1 ka kërkuar nga SPAK hetimin e ngjarjes së fundit në parlament. Fletët e ndezura në flak të hënën dhe dy mueset e dy ditëve të fundit janë bledhur në cilësinë e provave. Po ashtu edhe mjetet e kuvendit ku deputetët e opozitës së mbledhnin karrike duke zhvendosur pranë foltore se janë bërë pjesë e dosjes së paraqitur në prokurinë e posaçme. Më herët ka qenë ministri i Brendshëm Tauland Balla i cili ka kërkuar hetimin dhe dënimin e parlamentarëve që kryejnë veprime të dhunshme apo ndezin lëndë pirotekniki sipas parashikimeve të kodit penal, ende nuk ka të dhënë nga spaku nëse ka regjistruar procedimin apo se si do të veprohet me rastin, por deputetët e opozitës kanë theksuar se nuk do të rrihej nga protesta nëse majoranca nuk do të votojë komisionet hetimore dhe nuk do të ndryshojë emrat që do të votojnë reformën zgjedhore.